Zbuluar në atë që njëhet si operacioni dobra, ku janë sekuestruar 938 kg kanabis, janë pjesë, pra, e, grupit janë shqiptar, pra, ka dhe qytetarë të huaj, dhe ka nisur kjo operacion që me datë 13 korrik, janë tre hetues shqiptar të vendosur pra në këtë operacion, përbashkët së bashku me Spanjën, Gjermaninë, janë vendet të bashkimit evropian, ndërkohë është konferenca në këtë moment, ndërsa unë do të jem edhe me Sokol Demon, i cili ka rritur sigurisht disa informacione. Sokol, përshëndet, çfarë di më shumë për sa i përket lajmit minutës fundit? Po, Ida, përshëndetje. Në fakt është një operacion i gjerë i cili është kryer në disa vende të Bashkimit Evropian, ndërsa duket se gjeneza dhe koka kryesore e këtyre të arrestuarve, të cilët kanë filluar në fakt përmes një operacioni të gjerë që është cilësuar dobra, kanë filluar që në fillim të muajit korrik, bëhet me dije se janë arrestuar 107 persona të dyshuar në fakt si të përfshirë në krimin organizuar dhe në fushën e drogës, ndërsa janë kryer kontrole të shumta sipas burimeve edhe nga policia, është një numër prej kontrollesh prej 51 fermash që janë kontrolluar kryesisht në shtetin e Spanjës, në disa qytete, dhe janë sekuestruar rreth 25.000 bim kanabis sativa. Nga tjetër raportohet se ka gjithashtu të sekuestruar edhe sasi të konsiderueshme të parave, ndërsa deri tani raportohet për konfiskimin e rreth 70.000 eurove, të cilat ishin të gatshme dhe automjete të nivelit të lartë. Sipas burimeve nga policia, ky grup kriminal ka qenë i organizuar me bazë klani dhe i strukturuar në fakt në mënyrë hierarkike. Pra, duke se ka patur persona të cilët kanë punuar në mënyrë të ndarë në punët që kanë patur. Disa nga antarët e grupit të cilët janë arrestuar kanë një historik të shkuar të trafikut të drogës, kryesisht në vendet dhe të implikuar edhe më herët. Pa diskutim, Aida, kanë qenë emra kryesisht që janë identifikuar që më herët, por që kanë qenë të përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike, ndërsa ajo çfarë bie dhe çfarë raportohet nga ana e policisë është se ky grup i fuqishëm pra kriminal ka një përbërje të për të lartë të shtetasve shqiptare, të cilët kryesisht bazën e kishin në shtetin e Spanjës, dhe që praktikisht duket se furnizimin e bënin të këtyre lëndëve narkotike në shpërndanin në disa vende të tjera të Europës. Ka qenë në fakt një operacion i shtrirë, jo vetëm nga vendimin e policisë shqiptare për të cilën në fakt në konferencën që po mbahet aktualisht në Spanjë, vetë drejtori i përgjithshëm i policisë Adi Veliu, autoritetet spanjolle dhe njëkohësisht kanë qenë të përfshirë edhe oficerë të Europolit që kanë ndihmuar në finalizimin e plotë të këtij operacioni të gjerë, i cili në fakt ka përfunduar me arrestimin e 107 personave. Në fakt akoma nuk ka detaje për sa i përket emrave konkret të personave të përfshirë, por që praktikisht do të në mendat në dinë të kemi detajet. Flasim në fakt edhe për sa i përket shifrave, janë tre hetues shqiptar, por që flitet për drog, flitet për mjete, të cilat janë përdorur dhe që tashmë janë sekuestruar. Flasim pra për mjete luksoze, 107 persona janë të arrestuar. Flasim për shtëpi bari, 28 parcela, 25.000 bim kanabis, sepse është në përditësim, pra janë informacionet të cilat ne po i ndajmë së bashku. Përmendet Spanja, por jo vetëm. Kemi deri tani të dhëna se ku e kanë patur të përqendruar aktivitetin shqiptarët, dhe jo vetëm bashkëpunim dhe me shtetet e tjera, Spanjë, Gjermani, ku pra e kanë ushtruar këtë aktivitet? Kryesisht aktiviteti ka qenë i shtrirë, sidomos në shtetin e Spanjës, aty ku është përqendruar me pothuajse me të gjithë bazën në fakt që ka arritur edhe policia që ta zbërthejë, por njëkohësisht ka patur hetime të intensivshme edhe nga disa polici të tjera, të cilat në fakt kanë punuar pra për këtë operacion të gjerë, sidomos për sa i përket autoriteteve gjermane dhe njëkohësisht edhe siç e përmenda edhe të Europolit, dhe që siç mund të ka patur edhe shpëndarje pra në disa prej rendeve të Bashkimit Evropian. Por baza kryesore duket se ka qenë pikërisht në shtetin e Spanjës, aty ku është krijuar një rreth i tërë pra me një pjesë shumë të madhe të personave të shtetasve shqiptare, të cilët kanë bërë të mundur që të ngrihej gjithë ky rrjet i fuqishëm i trafikimit të lëndëve narkotike. Pa diskutim që është kërkuar edhe ndihma autoriteteve shqiptare për të bërë të mundur sidomos identifikimin dhe të shkuarën kriminale të personave të cilët kanë përfunduar në pranga, dhe si duket kjo gjë është bërë në
koordinim të intensivshëm me autoriteteve të disa vendeve që kanë arritur të finalizojnë këtë operacion të gjerë të bërë smundur praktikërisht në shtetin e Spanjës. Si më Sokol, për të marrë të tjera informacione, për të mësuar dhe ato që ju thatë pak më herët, se kush janë këta emrat, cilët kanë ushtruar këtë aktivitet kriminal, cila është e shkuara e tyre, besoj do të jetë çështje minutash kur ne ta kemi në dispozicion, duke qenë se konferenca në fakt vijon në këtë moment, e kështu po t'jap minuta dhe kohën e duhur për të marrë të tjera informacione qoftë edhe në rrugë të tjera. Ndërsa konferenca vijon dhe flitet për aktivitete kriminale, janë 107 persona cilët kanë rënë në pranga, mes tyre sipas informacioneve që ne kemi deri tani janë edhe shqiptarët, të cilët kanë qenë të përfshirë më herët në aktivitetet të ngjashme, kryesisht në Spanjë. Flitet për shtëpi bari si shnjihen së fundmi, për parcela me drogë, automjete luksoze të cilat janë sekuestruar. Është pra ky operacioni që bëhet mes palëve në bashkëpunim në fakt, për cilin ne do të presim se me kalimin e minutave do të kemi të tjera detaje. Ndërsa për momentin, shkojmë në publicitet.